Guvernatori i qytetit Port Adenit në Jemen ka mbetur i vrar nga shpërthimi fuqishëm që goditi autokolonën e makinave me të cilën po udhëtonin ai dhe ndihmësit e tij. Disa burime kanë thënë se shpërthimin e ka shkaktuar një granatë raketare, çka nuk është konfirmuar ende zyrtarisht. Kemi galuar tek informacionet nga rajoni ku pikërisht ditën e sotme, në ditën e shpalljes së pavarësisë është arrestuar Albin Kurti. Policia në Kosovë ka ndërmarr këtë pasdite një aksion për prangosjen e deputetit të vendvendosjes, për të cilin është lëshuar edhe flet arresti nga prokuroria për incidentin me gaz lotësjellës në parlament. Banorët e Zharzës pas 4 ditëve duke ecur në këmbë për të protestuar për të drejtat e tyre në Tiranë nuk janë pritur as pak mirë, dhe sikur të mos mjaftonte vetëm problemi i tyre, policia nuk i lejoi as të hapnin çadrat për të fjetur, edhe pse ishin të lodhur nga rruga. Por cila është e vërteta e cila fshihet pas banorëve të Zharzës? Ndjekim kronikën e përgatitur ekskluzive nga Zjarr Televizion. Opozita ka prezantuar nga zalia e Partisë Demokratike platformën e saj për procesin e dekriminalizimit, që zyrtarisht do të depozitohet në kuvend në fillim të sezonit të ri. Kryetari i Komisionit të Posaçëm, Oerd Bylykbashi, ka deklaruar se në themel të propozimeve të demokratëve qëndron modeli italian, edhe në mënyrë specifike ligji italian i njohur si ligji Severino. Tjera zhvillime. Familjarë të Artur Rustemit i vrarë më 10 shkurt 1997 në vitin e trazirave të cilat përfshin Vlorën dhe vendin, kërkojnë zbardhjen e të vërtetës dhe autorët e ngjarjes. 20 vite më parë, Artur Rustemi është qëlluar në qendër të qytetit të Vlorës. Ambasadori amerikan në Tiranë Donald Lush zhvilloi sot një takim me liderin e opozitës Vlorëshim Basha në selinë e Partisë Demokratike. Ky takim mbahet pak ditë pas publikimit të raportit të Departamentit Amerikan të Shtetit, në të cilin shkruhej se një deputet i Parlamentit Shqiptar ka qenë i dënuar për trafishe. Ndërkohë, ambasadori amerikan Donald Liu është takuar sot edhe me ministrin e Brendshëm Sajmir Tahiri. Prokurori përgjithshëm Adriatik Lalla është takuar sot me presidentin e Republikës Bujar Nishani. Mësohet se mes kryeprokurorit dhe presidentit është diskutuar në lidhje me ndryshimin e fundit në prokurori. Gjithashtu raporti i fundit i Dash mbi çështjen e trafikimit të qenieve njerëzore ka qenë një tjetër temë diskutimi mes kreut të shtetit dhe kryeprokurorit.